Europian. Ceremonia e dekorimit të presidentit të Komisionit Europian, José Manuel Barroso, ka bashkuar të gjithë liderët politik për herë të parë pas dhënjes së statusit. Në selinë e presidencës kanë qëndruar në krah të njëri tjetrit kryeministri Edi Rama, kreu i kuvendit Ilir Meta, lideri i opozitës Basha dhe ish kryeministri Sali Berisha. Kreu i shtetit Bujar Nishani i akordoi presidentit Barroso urdhrin e flamurit kombëtar në shenj mirënjohje për mbështetjen që i ka dhënë Shqipërisë në procesin e integrimit.